Që është ja kur thu kamera inteligjente tinglon shumë mirë. Përbes këto kamerat inteligjente nuk kanë me zgjidh çështjen e kaosit në komunikacion. Nuk e zgjidh, jo se s'ka rrugë asrit. S'ka rrugë, m'fal. Nuk e zgjidh çështjen e asaj kursisë, se mas pari zotë Rama duhet me bë kursin për autobus e mas ne me monitoru. Apo thejet ajo. Për parim Rama i ka kalu 2 vjet pushtet yll. Cilat janë rezultatet? Apo veç duhet me dal me ide të tilla kamera inteligjente? Që t'inglojnë shumë mirë dishka, apo din, inteligenca artificiale, bla, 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 ndërkot që pun tjera i ka lëm. Fal. Oshtë një farani i gjonava, po jo. Që që ne t'na bën njerë kursin për autobus, t'i vendos kamerat, edhe t'a monitoran apo thejet. Ju gjoj zgjidhje komunikacionit, e mos blokohet Prishtina që është blokohet shdo dit, e dim gjithë që a bohet, mas në mundu me marrë me kamera. Nuk e di është, ligjora nuk është ligjore, edhe për këtë shkak nuk po du me diskutu, se për një me nuk e di, është një debat nështa që du të me bo me profesionist të fushës. Ta hënë në ashme. Absolutisht. Ta hënë në ashme. Për me pa qka e qysh, nuk e di ku është marë modelis, nështa e ka nëjë model diku tjetër, po prapë se prapë, edhe modelit që mire du të më përshtat me qysh me ponë, me kontekstin lokal, kështu që du të me pa këtë qështje. Që kjo e efektit Big Brother, majnë nëse shme du të më diskutu, të përse për fjeta sritë. Dhe më thonë, a jemi nga të gatshëm edhe a e pranojmë nga që këna më qenë në mikëshyru nga qeveria, cita do që ofte e qeveria. Të në kohë. Aktualisht ki. Po po, vëqë. Rezultatit së më qaj thëmë kamerave të lokale si shumë një tjetërë. 6.058 vota. Edhe aksoj, se edhe ajo është efekt qësaj. A mendoni se do të këtë zgjedit e para kosh me parlamentarë në Kosovë? 72% mendojnë që jo. 28% mendojnë që po. 1.696 vota kanë ardhë për opcionin po, e 4.362 vota kanë ardhë për opcionin jo. 6.058 vota në total.